I nxehti ekstrem përfshin Europën, raportohen 4 viktima në Itali. Teksa Europa po përballet me mot ekstrem, 4 persona kanë ndruar jetë në 2 ditët e fundit në pjesë Italisë për shkak të nxehtit të fortë me temperatura që kanë arritur 38 gradë Celsius në Romë. Vapa ka shkaktuar tashmë disa vdekje, teksa Agjencia Italiane e Lajmeve, ANSA, raporton 4 persona të vdekur gjatë 2 ditëve të fundit që besohet jenë të lidhura me të nxehtin, përfshirë një burr 70 vjeçar që i rat fikët dhe vdiq në plazh në Giovinazzo pranë Barit në rajonin jugor të Puljas, 2 të tjerë në plazhe dhe një i moshuar që thuaj se vdiq nga një vdekje lidhur me nxehtësi në Romë. Rajone të shumta në Itali janë në paralajmërimet për temperaturat të larta të kuqe pasi i gjithë vendi po nxehet. Për momentin, edhe deri të mërkurën 12 qytetet e më poshtme janë në alarmin e kuq: Ancona, Bologna, Campo Basso, Firenze, Frosinone, Latina, Perugia, Pescara, Rieti, Roma, Trieste dhe Viterbo. Ministria Italiane Shëndetësisë rekomandon qëndrimin brenda dhe të jenë të hidratuar. Vala e nxehtit ekstrem nxitet nga anticikloni afrikan Karun dhe parashikohet të dominojë motin në mesdhe deri në fund të korrikut.